Në emrin e Atit, Birit edhe Shpirit të Shenjtë. Shpeshherë, ne njerëzit i lutemi Perëndis. I lutemi për diçka, por ajo edhe mund të mos realizohet. Kërkesa jo ndoshta nuk plotësohet, lutja jo nuk gjen përgjigje. Lutja jo mund të na duket shumë e drejtë, por që për Perëndin mund të jetë dimensionalisht në kundërshtim me Ungjillin dhe frymën që ai dëshiron dhe që në besimtarët ja vlen të ndjekim. Për këtë arsye apo të tjera në sytë e Perëndis, mund të mos jenë të dëshiruara. Natyrshëm, ne dëshpërohemi. Mund të themi se herëherë dhe egoizmi ynë preket, sepse përgjigje prej ti nuk morëm. Dhe themi pse? Pse nuk i përgjigjet Perëndia lutjes sonë? Pikërisht, kësaj pyetje që shpesh ne si të krishterë bëjmë, i jep përgjigje Ungjilli i sotëm, i cili na flet për shërimin e djalit epileptik. Sot në Ungjill na tregohet një ngjarje për një prind, për një baba i cili në dëshpërim i afrohet dhe i bie ndër gjunjë Jezu Krishtit. Djali i tij ishte i sëmurë dhe vuante në mënyrë të tmerrshme. I thot Zotit: "Zot, ki mëshirë për birin tim, sepse është epileptik dhe vuan shumë. Shpesh ai bie në zjarr dhe shpesh në ujë." I drejtohet ky prind Isuit me dhimbjen e një babai. Isu Krishti kishte përpara një prind të vuajtur i cili e lut t'i shërojë të birin. Dhe Zoti Krisht, duke ju drejtuar jo vetëm babait të djalit, por edhe gjithë atyre që e dëgjonin, u thot: "O brez i pabes dhe i mbrapsht, edhe sa kohë do të jem me ju? Deri kur do t'ju duroj?" Mëkati i depërtoi brenda njerëzit. Kjo është një fakt. E keqja më e madhe është se njeriu lejon ta shkatërrojë mëkati dhe mban qëndrim negativ përpara Perëndis, qëndrim mosbesimi. Babai i djalit i u drejtua Zotit me këto fjalë: "Besoj o Zot, por ndihmom në mosbesimin tim." A është e mundur të besojmë dhe të mosbesojmë në të njëjtën kohë? A mundet të jesh besimtar dhe në të njëjtën kohë të kesh dyshime? Çdo të thotë të kesh besim. Shumë nga ne shprehemi se besojmë në Perëndi, por veprat që kryejmë nuk përputhen me besimin. A është ky besimi për të cilin Jezu Krishti na mëson kur thotë: "Çdo gjë është e mundur për atë që beson"? Apo mos ndoshta ky prind ka dashur të thotë: "Më ndihmo o Zot të largoj dyshimet dhe mosbesimin tim"? Ajo që ky prind kërkon nga Perëndia është: "Ki mëshirë për djalin tim o Zot." Me këto fjalë ai tregon besimin e tij, e dorëzon veten në duart e Perëndisë. Dhe menjëherë ndodhi mrekullia. Jezu Krishti kërkoi t'i sillin djalin. E qortoi demonin që kishte hyrë tek ai. Atëherë demoni doli prej tij dhe djali u shërua. Njeriu është i rrethuar nga ankthi i mëkatit, nga shkatërimi, pabesia dhe mohimi. Që të dalë prej atje, i nevojitet të kapet diku jashtë këtij kurthi, tek Krishti, tek kisha. Ashtu siç bëri edhe ati i djalit të sëmur me epilepsi, i cili vërtet vuajti, por me besim ju drejtua Jezu Krishtit dhe besimit e Perëndia e shpëtoi atë. Fillimisht prindi i ati ishte drejtuar tek nxënësit e Zotit, por ata nuk mundën ta shëronin. Atëherë nxënësit i afrohen Krishtit dhe e pyesin: "Përse ne nuk kishim në gjendje ta shëronim?" Domethënë, për ne, pyesin nxënësit, nuk mundëm ta dëbonim këtë demon? Dhe Zoti i përgjigjet: "Ky lloj nuk mund të dëbohet ndryshe përveç se me lutje dhe kreshmim." Besimi mund të lëviz malet, besimi mund të kapërcet çdo pengesë, besimi mund të zgjidh çdo problem, vetëm poshtë vështirësitë më të mëdha. Besimi i vërtet na paqëson, na fuqison, na ndriçon dhe na drejton në udhën e jetës. Shpesh Krishti i shëronte njerëzit duke thënë: "Besimi yt të shëroj", ose "le të bëhet sipas besimit tënd." Kisha kur flet për besimin nuk e kupton atë si një pranim të thjesht intelektual apo ideologjik të një të vërtetë të caktuar. Nuk mund të kuptohet besimi vetëm si bindje ndaj disa rregullave të caktuara. Besimi që lëviz malet është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shikohen. Ky është një besim absolut dhe i pakushtëzuar në mirësinë e gjithë pushtetshme të Perëndisë. Diku në shkrimin e shenjtë, Isu i siguron nxënësit e tij: "Çfarë është e pamundur për njeriu, është e mundur për Perëndin." Pra, të mos i shohim problemet nga këndvështrimi njerëzor, por t'i shohim nëpërmjet syve të Perëndis. Shën Pavli flet shpesh për fuqinë e paanë të Perëndis, duke i siguruar të krishterët e parë: "Nëse Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Përse keni frikë? Përse dyshoni? Përse jetoni me dëshpërim dhe pa shpresë? Perëndia është me ne, prandaj gjithçka është e mundur." Shën Pavli madje vazhdon: "Unë bëj gjithçka nëpërmjet Krishtit që më jep fuqi." Kur ne ecim krah për krah me Krishtin dhe e lëm jetën tonë në duart e tij, ajo shndërrohet nga një jetë e pashpresë dhe e pafuqishme për t'ju kundërvën vështirësive, në një jetë me potenciale të pakufizuar. Ne bëjmë gjithçka nëpërmjet Krishtit që na jep fuqi. Përballojmë një vështirësi në jetë, por nuk ankohemi as nuk dorëzohemi.
pasi e dim se me Krishtin mund ta kapërcem atë. Dolemi përballë një dhimbjeje apo tragjedie, por nuk dëshpërohemi, pasi e dim se me Krishtin mund të gjejmë paqe. Përballemi me një problem që na duket pa zgjidhje, por nuk mbetemi pa shpresë, pasi e dim se me Krishtin zgjidhja vjen dhe është e garantuar. Gjithashtu, kur Isu Krishti i thot këtij prindi, nëse ti mundesh të besosh çdo gjë, është e mundshme për atë që beson. Duhet t'i qasemi edhe si besim shoqëror, si besim social, si besim emocional, psikologjik, trupëror, por dhe shpirtëror, pasi njeriu është një qenie psikosomatike. Sado i madh që të duket një problem, gjithmonë kujtojmë se ai që është ndër ne, pra Krishti, është më i madh se ai që është në botë, pra djalli, dhe gjithë kurthet e tij. Na thot letra e parë e Johanit, kapitulli 4, vargu 4. Isu Krishti na ngushëllon duke thënë: "Jua kam thënë këto gjëra, që ta keni paqen në mua, në botë do të keni mundime, por merrni zemër, unë e munda botën." Një nga mesazhet kyçe të ngjarjes së Ungjillit të sotëm është pikërisht dhe vepra apostolike e Krishtit në botë. Njeriu i zhytur në tiraninë e djallit përfundon në një udhkryq tragjik, por Krishti, Perëndia i mishëruar, ka vulën e fundit sepse ai vjen dhe i afrohet çdo njeriu personalisht, ashtu si në rastin e Ungjillit sot të djallit epileptik. Krishti e çliron nga kthetrat e djallit, të pasioneve, por edhe të armikut të përjetshëm, dekjes. Në të njëjtën kohë, Perëndia na tregon dhe mënyrën për të na ndihmuar ne që të çlirohemi nga demonët, ashtu siç na thuhet dhe në Ungjillin sot. Thot Zoti: "Ky lloj demoni nuk del veçse nëpërmjet lutjes dhe kreshmës." Shon Joan Gojarti, ku na tregon për lutjen dhe kreshmën, na thot se lutja dhe kreshma janë dy krahët që na çojnë në qiell. Lutja është e para, pasi është mjeti komunikues me Perëndin dhe shprehet në shumë mënyra. Lutja dhe kreshma janë dy forma të ushtruarit, por që kanë të njëjtin qëllim, atë të shenjtërimit të trupit dhe shpirtit dhe të bashkimit me Perëndin. Veçanërisht, lutja është ushtrimi i shpirtit, e thënë ndryshe, shpirti kreshmon. Kreshmon nga mendimet e këqija me qëllim që mendja jon të kujtojë Perëndin. Pra, të ketë objektiv kujtimin e Perëndis. Si rrjedhoi, edhe kreshma nuk mund të veçohet nga lutja, sepse lutja është kreshëm dhe kreshma është lutje. Pra, vëllezër dhe motra më Krishtin, lutja dhe kreshma janë ato armë shpirtërore që na ndihmojnë të largohemi nga e liga e të jemi me Perëndin. Me lutjen dhe kreshëm, bashkë me besimin e plot në Perëndin triadik, problemet dhe vështirësitë që hasim në jetë do të kenë një kufi. Ato do të arrijnë deri në një pikë ku nuk do të bëhen dot më të mëdha. Kur Krishti është me ne, kur ai është brenda nesh, gjithçka është e mundur. Mali nuk mund të lartohet më shumë, ndërsa ne po. Natyrisht që kjo rritje nuk është merita jon, por është vepër e Krishtit që rri brenda nesh. Ndoshta për një çast një problem mund të na duket i pakapërcyeshëm, po le të mos dorëzohemi. Përkundrazi, le të drejtohemi Perëndis dhe le ta krahasojmë atë problem me të. Kur ta shohim problemin nga ky këndvështrim, do ta vëmë re se ai problem nuk është edhe aq i madh. Në këtë çast, duhet të kujtohemi se ky Perëndi që e bën këtë problem të duket kaq të vogël, është i njëjti Perëndi që banon brenda nesh. Prandaj, ai që banon brenda nesh, na ndihmon të gjejmë zgjidhje dhe të kapërcejmë çdo vështirësi që hasim në jetë. Unë po ju them se po të keni besim sa një kokër sinapi, do t'i thoni këtij mali: "Zhvendosu nga këtu atje," dhe ai do të zhvendoset, dhe asgjë nuk do të jetë e pamundur për ju. A mundet që gjithsecili prej nesh të gjej sot paqe në këto fjalë dhe kur të mos dëshpërohet në asgjë, por të kujtoj gjithmonë forcën dhe fuqinë që ka brenda vetes? Gjithçka është e mundur për atë që beson. Me Perëndin triadik, amin.